Skënderbeu martoi mamicën, motrën e tij. Ishte një martesë politike, për shkak të aleancave aq të nevojshme në rrethanat që ndodhej Jarbaria. Një vit pasi kishte arritur të mblidhte princërit shqiptar në kuvendin e Lezhës, Gjergj Kastrioti vendosi të konsolidoi pushtetin e tij në Shqipërinë e Mesme, duke martuar të motrën mamicën me Muzak Topin, zoti Kalas e Petrelës. Edhe një territori të gjerë në Shqipërinë e Mesme, që vinte që nga Durrësi deri në afërsi të Krabës së sotshme. Mirpo, një përgjakje e rëndë ndodhi në dasmën e mamicës. Aty ishte e ftuar edhe Jerina, vajza e lek dushmanit, një tjetër feudal nga Zatrima. Jerina ishte e njohur në të gjithë malësinë për bukurinë e saj të rrallë. Lek Zaharia dhe lek Dukagjini i kërkuan babait të Jerinës, lek dushmanit, dorën për martesë. Thuhet se Jerina për balë të dyve nuk hezitoi të zgjidhte të lek Zaharin e urt, për balë të egrit dhe të fortit lek Dukagjini. Lek Dukagjinit nuk i mbete gjë tjetër, veç se të rëmbende armët për të vënë në vend nderin e humbur. Në një betejë të ndodhur më vonë, lek Dukagjini mbeti i plagosur dhe shptoi vetëm me ndërhyrjen e Bananakontit. Dy vjet më vonë, në 1447, Lek Zaharia vra në një prit dhe Lek Dukagjini u akuzua për këtë vrasje. Si pas kronikanit Benedika Stefano Magno, ishte Nikol Dukagjini i cili vrau Lek Zaharin në betej dhe jo Leka, si që thuhet nga Marin Barleti. Në gjithë se si për plasja ndodhi, ata ishin tre, Lek Dushmani, Lek Zaharia dhe Lek Dukagjini. Emri Lek është shkurtim i emrit Aleksandar, në kujtim të Aleksandrit Madh. Një emër shumë i përhapur ndër fiset shqiptare të veriut deri në hapësirat e rrafshit Dukagjinit e mëtej. Lek Zaharia ka qenë një fisnik shqiptar nga familja Zaharia. Ai ishte pjesë e fisnikërisë arbërore, një nga themeluesit e lidhjes Lezhës dhe bashkëluftar i Skënderbeut. Vrasja e Lek Zaharis, i cili nuk kishte trashëgimtar, ngriti çështjen e trashëgimit të qytetit të rëndësishëm dhe zotrimeve të tij të dejës. Venediku, duke bërë për vete nënën e të vrarit, u përgatit për të vënë dorë mbi këtë qendër të rëndësishme doganore. Skënderbeu dërgoi pranë saj Vranakontin për ta bindur që ta vinte qytetin në mbrojtje të lidhjes shqiptare të Lezhës. Pushtimi i qytetit nga Venedikasit dhe lajme diskredituese që kishin përhapur ata se Skënderbeu kishte gisht në vrasjen e Lek Zaharis, u bën shkak për shpërthimin e luftës që ndërmori lidhje e Lezhës kundër sundimit të Venedikut mbi qytetet shqiptare. Kronikani Stefano Magno gjithashtu ka shkruar se para se të vdiste Lek Zaharia ka shprehur dëshirën që prona e tij duhet i dorësohet Republikës së Venedikut. Vështirë ta besojmë këtë deklarim të kronikanit Venedikas. Të rikthehemi te princesha Jerina. Pas vdekjes së princit Lek Zaharia, Jerina e dushmanëve nuk pranoi të martohet me Lek Dukagjini. Ajo jetoi e mbyllur si murgesh në ishullin e Sardenjës, në Itali. Madje, para vdekjes ajo la amanetin e saj të fundit, që trupit të sillet në danjë pranë varrit të dashurisë së saj të përjetshme, princit Lek Zaharia. Ndërsa Lek Dukagjini, djali i Pal Dukagjinit, për herë të parë shfaqet në dokumentat e kohës me rastin e asaj që quhet Betejë e Muzakinës në 1445. Dukagjinit ishin zotër të Shqipërisë verilindore. Thuhet se qyteti tyre tani zhdukur me emrin Ulpiana ishte një ndër më të zhvilluarit në Shqipërinë mesjetare. I ati Pal Dukagjini kishte nënshkruar beslidhjen e Lezhës në 1444 dhe ishte rrështuar me trupat e tij në krah të Skënderbeut. Pal Dukagjini dhe i vllai Nikol Dukagjini kishin vënë dispozicion të beslidhjes 5.000 trupa, nga 15.000 që ishte ushtria arbërore në atë kohë. Trupat e Dukagjinasve kishin marrë pjesë edhe në betejën e Torvjollit, që në atë kohë ishte komanduar nga Topiaj. Leka kishte edhe një vlla, Palin. Legjenda thot se e pat verbuar vllan në mënyrë që të mos e kishte rival në zotrimin e fronit të Dukagjinëve. Kishte edhe dy motra, Rozën e Bukur, për cilën ende këndon eposi slav, dhe Marien e martuar më vonë me Gjon Muzak në Beratit. Vet Leka ishte nga nëna Nipi Arjanit Komnenit, Gjergj Golemit, pra kushriu i parë me Donika Kastriotin. Noli dhe Barleti thonë se diku në Muzakin, dueli mes dy lekve për balë Jerinës degeneroi në një masakër të vërtet. 105 të vrarë dhe afër 200 të plagosur shënon Nolin historinë e ditë Skënderbeut. Në dy luftim,
Lek Dukagjini mbeti i plagosur nga Lek Zaharia, dy njerëzit që ndërhyjnë për të ndarë sherrin e madh, që të dy njerëz të afër Skënderbeut, Vrana Konti dhe Vladan Gjurica, ky i fundit nipi Skënderbeut, mbetën të plagosur, i pari në krah dhe i dyti në kohë. Në ato momentet përgjakura, Skënderbeu shtiste me çiftin e porsamartuar dhe kur i mbriti lajmi i betejës vrapoi me një frymë të zbushtë gjakrat. Lek Dukagjini, që ndërkohë ishte plagosur rënë prej Lek Zaharis, u tërhoq. Jerina u martua me Lek Zaharin edhe dy apalët u tërhoqën heshtje, duke dhënë fjalën se kjo punë nuk mbyllej me kaq. Në 1446, Pal Dukagjini plak vdiq, duke lënë dorë të lekës zotrimet gjera, base më të gjera se ato të vetë Skënderbeut. Lek Dukagjini, me karakterin e ti të rëmbyer, duhe i marë kështu në konsiderat. Aq më shumë që me martesën e Skënderbeut me vajzën e hallës së lekës, Donikën, të dyja familjet u lidhen edhe me krushti. Legjenda thotë se Skënderbeu e thirri lekën për të ndarë kufi dikun në territoret e Mirditës. Zotrimi i cilës ishte i diskutueshëm mes dyve. Që të dy duhet të zinin be, që toka Kushkelin ishte e Lekës. Leka zuri e zuri be gjatë gjithë kohës që toka e Mirditës, ku ata po shkelnin, ishte tokë e tia. Në fakt ai kishte mbushur pingat e tij me dhe nga shtëpia e vet, dhe kështu që beja para Zotit nuk ishte e rrejshme. Kështu që lloji që Mirdita të mbetej në dorë të Lekës, të paktën kështu rrëfen legjenda. Ngjarjet dhe bëmat që ka kaluar Lek Dukagjini deri në moshën 35 vjeçare, kur u bë objekt i penës së historianëve të kohës tij dhe të mpastaj, askush nuk i di. Për këtë periudhë mungojnë thuajse tërësisht dokumentet e drejtë për drejta. Prandaj, me durim le të ndjekim arsyetimin, që rrjedh nga interpretimi të dhënave të qëmtuara në përfaqjet e shkruara nga kronikant apo historiant e shekullit 15. E të më pastajmë, diku në jug të Prishtinës është Ulpiana, qyteti ku lindi dhe kaloi rininë e vet princi trashëgimtar i Dukagjinëve, Leka. Ulpiana përshkuhet nga historianët si një vend prallor, është një Atlanta në gardishullin Ballkanik, jetë gjatësies cilës nuk mbushi një shekull, për të mbetur vetëm si një përfytyrim ideal e një qytetërimi arbëror. Dhe pikërisht për këtë arsye u shkatrua nga Osmanlit, të ndimuar sigurisht edhe nga fqinjët ziliqar, pas largimit prej saj të princit Lek Dukagjini, që u detyruat strehoj maleve të principatës së vetë. Ulpiana ishte e Lekës, duke se jati Pal Dukagjini e ndërtoj atë qytet pranë ose mbi monumentet e rënuar atë një qytetit lashtë i lirë të quajtur Ulpiana për të përsëritur lavdin e dikurshme të këtij qytetrimi. Kështu shkruan Arbresh Info në publikimin të cilit ju referova. E vërteta është se mes princave shqiptarë kishte mosmarrveshje, kryesisht për pronat dhe zotrimet e tjera, pavarësisht politikës larkëpamëse të Skënderbeut. Princat shqiptarë s'kishin vizionin e kuriozotit tyre edhe s'mund të kuptonin synimet e tia fatgjata. Ata i mbante të bashkuar fronti luftës dhe armiku që e kishin të përbashk. Perandoria Osmane. Ja pra, kjo ishte historie dhimshme e princeshës Jerina Dushmani. Faleminderit.